Si rezultati veprimeve hetimore të kryera nga specialist për hetimin e krimeve në komisariatin e policisë Durrës pas kallëzimit nga shtetasim inicialit S.L., se shtetasim inicialit Sh.B. nuk ish kthyer një automjet që kish marrë me qëra, u arrestua në flagrancë shtetasim inicialit Sh.B. 24 vjeç, banues në Koplik për veprën penale të mashtrimit. Në datën 31/7/2024, ky shtetas ka marrë me qira një automjet shtetasit milicialet sërë dhe nuk e ka kthye me pretendimin se kur ka udhëtuar për në Greqi, automjetin ja ka blokuar pala greke. Materialet proceduriale i kaluan prokuroris pranë gjukatës së shkallës së parë të jurisdikcionit të përgjithshëm Durrës për veprime të mëtejshme.